Safit gjithë si u kap me vegla në dorë në zyren e shtetit, në zyren e të pari të bashkisë së Kuksit. Safit gjithë si abuzoi me postin shtetror, shkeli ligjin dhe moralin dhe video e shpërndar në telefonin e çdo shqiptari, bëri asgjë tjetër veç cenzuri zbuluar një sistem të tërë që funksionon njësoj, nga do të shkosh. Kaq është e vërteta dhe këtu i vjet pika fjalis, çdo tentativ tjetër për të mbuluar diellin me shosh, është e kot. Safiti mund tjetë viktime e sistemit që ka financuar me parate veta dhe është pies, por nuk është viktim asi individ, asi mashkull, e asi burr. Pa pritur të mbarojnë memet në rjet, media për pushtetit kanë filluar një fushat të vërtet, Gjoja Demaskimi, të gruas me cilën Safeti kryente seks oral në zyrë, ju publikua emri, qyteti ku ka lindur, ku banon, si jeton, e të tjerë. Njerën zorën të lidhur me krimin e than që punon për një band kriminale që shantazhon njerëzit publik, pastaj, këtë profesionin e saj, e lidhen edhe me vdekjen e një personazhi publik, duke i lëvizur kockat në vend të ndjerit. Por, a e nxjerr kjo burr të mirë Safetin? Jo. Pa kaluar ora, të tjera media, çuditërisht sërish nga ato të oborrit, publikuan lajme të tjera duke thënë se këtë punë, kjo Alma, e kishte mënyrë jetese dhe ishte aq e zonja, sa kishte edhe një kompani të vetën të regjistruar me emrin e vet në QKK. Ai ka dhënë tender Safeti Almës? Këtë duhet na e thotë drejtësia. A e nxjerr kjo Safetin burr të mirë? Jo, s'kish kaluar as një orë kur mediat umbushën me foton e Sali Berishës dhe Alma në krah. Të ketë shkuar dhe me Salën kjo dhe ta ketë shantazhuar më pas? Ndoshta. Mund të ketë ndodhur edhe kjo dhe Saliu ka paguar gjobën. Por, a e nxjerr kjo gjë Safetin burr të mirë? Jo dhe jo. Prandaj, ky është nga ato raste kur propaganda duhet të rrisë sus, kur Safeti duhet të shkojë në burg dhe të zhduket nga jeta publike siç edhe ka ndodhur. Ky është nga ato raste që ky pushtet, që i moralitetin e ka kthyer në normë dhe filozofi, duhet të ulet dhe të reflektoj, të kuptoj që këto lloj punësh veç këtë fund mund të kenë. Ky është nga ato raste kur njerëzi, votuesit, duhet kuptojnë që një thes miell në kohë fushate nuk ua rregullon as jetën, dhe as të ardhmen. Kaq, cilado qoftë Alma, ato që pam në mënyrën më të shëmtuar të mundshme, ishin veglat e Safetit në zyrë shteti. Të tjerat janë pallavra kafenesh që duhet të sqaroj drejtësia dhe vetëm ajo. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.